Nuk kemi demokraci kur të lirët ndonë se më të pakët sundojnë mbi shumicën jo të lirë të popullsisë, sikur se ndodh në Apolloni, që shtrihet në detin jon. Nisur nga pasuria e paçmuar e trashëgimisë kulturore, mbledhur në një vend të vetëm, Apollonin mund ta konsiderojmë si Pompejin e Shqipërisë. Qysh nga themelimi, rreth vitit 600 para Krishtit, gati për 1000 vjet, ajo ka qenë një qendër e rëndësishme ekonomike dhe kulturore, e cila u braktis dal nga dal gjatë periudhës së mesjetës. Sipas Stefan Bizantinit, kur kolonët Korintas e Korkyras zbarkuan në Apolloni, zbuluan aty një popullsi vendase nga fisi i lirë i Taulandëve. Objektet e zbuluara: en balte, sopata 2 teshe, heshta hekuri, tipike të kulturës ilire, vërtetojnë vazhdimsinë e jetës në këtë trev. Gjatë periudhës së antikitetit, u themeluan 30 qytete ngulime, me emrin e hyjnis Apollon, përgjatë bregdetit të detit Mesde. Qyteti mori emrin Apollonia e Ilirisë, nga orakulli i Delfit, i cili konsiderohej si mbrojtës i kolonëve. Apollonia, qyteti më i madh dhe më i rëndësishëm nga të gjithë kolonitë greke të ngritura në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit. Arsyeja e ngritjes së këtij qyteti në Kodër ishte pozicioni mbizotrues i tij mbi fushën, lumin Aos, Vjosa e sotme, dhe detin Adriatik. Në vitin 314 para Krishtit, Apollonia ra nën sundimin e mbretit Glaukia, nga i cili u çlirua në vitin 312 para Krishtit. Në vitin 48 para Krishtit, qyteti hapi dyert Cezarit në fushatën e tij kundër Pompeut, duke të rrequr pas vetes edhe byrisin me qytetet e tjera ilire. Në vitin 345 pas Krishtit, një tërmet i fortë shkatërroi Apollonin, e cila dal nga dal u braktis duke mbetur vetëm si qendër peshkopale në shekullin e 4 deri në shekullin e 5 pas Krishtit. Në shekujt e parë pas themelimit, Apollonia luante rolin e ndërmjetësit në tregtinë e helenëve me ilirët. Ajo kishte lidhje tregtare edhe me botën italike, e mëtej me atë mesdhetare. Aty nga shekulli i 4 para Krishtit, Apollonia preu monedhën e saj të parë. Porti i madh i qytetit, ndërtuar në bregun e lumit Vjos, lidhej me një sistem rrugësh që përhapeshin më pas në brendësi të vendit. Prej këtej nisen rrugë që do çojnë nga një kran në Durahium, Durrës, Aulona, Vlora, ndërsa në anën tjetër në Epirus dhe Maqedoni, përgjatë fushës së Aos, Vjosa, e deri më tutje në Antigon në jug. Brenda mureve mbrojtës, përfshihej një sipërfaqe prej 130 hektar. Qyteti u ndërtua i mbështetur sipas planit arkitektonik ortogonal të Hipodamnit. Aty nga shekulli i 4 para Krishtit, qyteti u zgjerua dhe përjetoi lulëzimin e tij. Sot, Apollonia mbulon një sipërfaqe prej 81 hektarësh dhe rrethohet nga një mur 4 kilometra i gjatë, monumenti më i madh i saj. Fizionominë e kulturës në periudhën e lulëzimit të qytetit, në shekullin e 4 deri në shekullin e 2 para Krishtit, e jep arkitektura dhe skulptura. Urbanistika e Apollonisë bazohej në principe hipodamike, sipas të cilave rrugët ndërthureshin në një kënd të drejtë me njëra tjetrën, duke ndarë qytetin në insula. Zona shoqërore e qytetit, e cila u zhvillua në shekujt e parë të themelimit të tij, është Agoraja, ku ndodhej tempulli i Apollonit. Ndërtesa më e dukshme në Agora, Buleterioni, e ndërtuar në fund të shekullit të 2 pas Krishtit, ka qenë selia e Bules, këshillit të qytetit.
Të njëjtin plan urbanistik ruan edhe biblioteka. Monumente të rëndësishëm janë edhe 2 stoat, të cilat shërbenin si vende takimi dhe diskutimesh për qytetarët. Përballë Buleterionit ndodhet Odeoni, ku banorët e lashtë të Apollonisë ndiqnin shfaqjet muzikore letrare, duke shërbyer gjithashtu edhe për mbledhje zyrtare. Ndërtuar në shekullin e 2 para Krishtit, ai përbën një ndërtim interesant për kombinimin e tipit helen të Odeonit me teknikën romake të ndërtimit. Tempulli i Dianës, i cili kushtohet kësaj perëndeshe të nderuar nga banorët e Apollonisë, mbyll edhe kompleksin monumental të ndërtuar në shekullin e 2 para Krishtit. Përpara portës ngrihet obelisku prej guri gëlqeror, simboli i Apollonit Agieus, mbrojtës i kolonëve. Amforat, të vendosura në gjysmën e 2 të shekullit të 3 para Krishtit, përfaqësojnë një strukturë tepër origjinale dhe një zgjidhje mjaft të rrallë inxhinierike për kohën. Brenda mureve të Apollonisë ndodhet manastiri i Shënë Mërisë, një simbol i historisë dhe kulturës së shekullit të 13. Me një stil bizantin, ai konservohet si një kompleks arkitektonik mjaft interesant. Bashkë me kishën, interierët, dekorimet dhe pikturat murale të veçanta. Një nga zejet më të rëndësishme të qytetit ishte qeramika. Në qytet prodhoheshin artikuj të tillë si anforat, pitosat, kupat, piksidat, krotonet, enët e kuzhinës dhe tjegullat, të cilat konkuronin edhe prodhimet atikase e jonikase. Enët zbukuroheshin me vizatime ornamentale nga më të bukurat. Edhe punishtet e metaleve shquheshin për prodhimet e tyre artizanale si veglat e punës dhe armët e luftës. Për nga forma e organizimit, nga viti 558 para Krishtit deri në vitin 229 pas Krishtit, Apollonia ishte polis, qytet-shtet. Në vitin 436 para Krishtit, Apollonia kishte një sundim oligarkik. Nga forma oligarkike, pushteti shumë shpejt do të merrte formë demokratike. Jo më kot, politikani, filozofi dhe oratori romak Ciceroni, gjatë vizitës së tij në Apolloni në mesin e shekullit të parë para Krishtit, e quajti atë qytet të madh dhe hije rënd. Octavian Augusti zgjodhi këtë qytet për të studiuar filozofinë dhe oratorinë në shkollat vendase, bashkë me mikun e tij Agripen. Në Apolloni funksiononte edhe gjimnazi, palestra në të cilat ushtroheshin të rinjt. Filozofët mblidheshin për diskutime në 2 portikët e qytetit. Ndërsa biblioteka i shërbente të gjithë qytetarëve, ashtu si teatri që shtrihej në pjesën perëndimore të qytetit. Ishte Leon Rey, ai që nxori në dritë Apollonin, këtë qendër të rëndësishme arkeologjike, vetëm 10 kilometra në perëndim të qytetit të Fierit. Për 15 vjet me radhë, misioni francez do drejtohej nga Leon Rey, për të cilin ky qytet do të bëjë Troja e ardhshme dhe pengu i jetës së tij. Ndërkohë zbulimet e para të arkeologëve profesionistë u bën më 1916 nga austriakët Prashniker dhe Schober. Deri më sot është zbuluar vetëm 10% e qytetit të lashtë. E vendosur në një pejzazh që pak ka ndryshuar që nga lashtësia, Apollonia të magjepsme me kombinimin e monumenteve dhe natyrën e virgjër, duke mbajtur peng vizitorin për orë të tëra, në atmosferën magjike të antikitetit.